të nderuar profesorë të medjave, jam këtu të konfirmoj se në një situatë jashtëzakonshme si kjo e sotit, duhet mbahet një presë jashtëzakonshme. Për lindjen demokratike kombëtare, komplet procesi zgjedhor, kampanja dhe së fundi edhe dita e votimit janë në tërësi të papranueshme. Bëhet fjalë për një masakër të papar zgjedhor, i shoqëruar me një monopol të jashtëzakonshëm të mediumeve, me një korrupsion masiv të votave, me kërcënime të jashtëzakonshme ndaj qytetarëve, dhe sonte ne kemi epilogun final të një fitore të Piros, madhështore, thojza të BD20 Vëmëros, që për ne është një finale e një menaxhimi diktatorial për të mbajtë pushtetin me çdo kusht duke dhunuar demokracinë të gjitha drejtimet. Nëse dje kishim një masakër të procesit zgjedhor në diasporë, sot kemi një masakër të përsëritur në Maqedoni dhe për lindjen demokratike kombëtare këto zgjedhje janë në tërësi jo demokratike, jo legjitime, të papranueshme dhe ki pushtet që do del nga këto zgjedhje për ne është i papranueshëm. Rrugdalje e vetme nga kjo situatë mund të jetë vetëm një qeveri teknike e cila do merë përgjegjësi që të mundëson një proces regular zgjedhor. Përgjegjësia komplete për rezultatin e rilindjes demokratike kombëtare më takon mua si kryetari saj së bashku me udhëtesin më të lartë të rilindjes demokratike kombëtare.